Të përshëndes Ilir, në fakt dita e 8 marsit në krye qytet ka sjell një atmosferë festive, duke parë të paktën në gjitha rrugët e krye qytetit, ajo është tashmë e ndjeshme, duke nisur nga të gjitha zonja që kemi parë gjatë ditës së sotme, të cilat me buqeta në lule, buqeta me lule, po ashtu dhe buzëqeshje. Kjo vjet re mjaft mirë se si po e kanë pritur këtë ditë dhe e kanë festuar. Disa prej tyre kanë zgjedhur që ta festojnë gjatë drekës, e disa të tjerë do ta festojnë në lokale të ndryshme të krye qytetit në dark me familjarët e tyre, me mikeshat, kolegët apo edhe persona të tjerë. Ndërkohë nga ana tjetër në fakt ajo çfarë ditën e sotme kemi pasur mundësi të kemi edhe komunikime me pikërisht në zonën e pazarit të ri ka pasur aktivitete të shumëllojshme ku në fakt për gjitha zonja që kanë dëshiruar ka pasur është ofruar edhe make-up falas, po ashtu edhe një kafe, teksa ata ishin duke kryer edhe procesin e make-up. Unë aktualisht ndodhem në qendër të kryeqytetit, ku në fakt do doja të ofroje edhe pamje të drejtë për drejta, e po ashtu për të pasur mundësinë për të marrë ndoshta edhe një komunikim nga qytetarët e cilët janë duke kaluar në këto momente. Janë këto pamje të drejtë për drejta, ku shikojmë në fakt vajzat e reja, gra, zonja të cilat janë me buxheta. Të lutem një mesazh për këtë ditë. Gëzuar 8 marsin të gjitha nënave dhe qofshin sa më të lumtura. Si di është mesazhi juaj gjatë festës së 8 marsit? I'm not from here. I'm sorry. And wishes for women? I wish the best to all the women in the world, even if there's a salary gap, but let's fight for it because we are all amazing. Thank you very much. Thank you very much. Bye. Bye. Sara. Gjithashtu ne do përpiqemi të kemi edhe komunikime të shkurtra që mund të kesh me gratë të cilat janë sheshe dhe që i shikojë të gjitha me lule në duar, doja edhe një prononcim nga ana e burrave, apo jo, nëse e ketë mundur. Pa tjetër ato isha duke menduar dhe unë gjatë ti transmitimit të drejt për drejt, nuk duhet mungojnë as mesajet nga burra, cili është mesajë juaj në këtë temë. Kam asë si mesajë, motra. Pse? Në një shumë vonë për shtëpi.